Mbrëmë në natën e 4 të festivalit ditët e komedisë shqiptare u prezentua Teatri Shqiptar i Shkupit me shfaqjen Shfaqja që shkon mbrapsht në regjinë Agon Miftarit dhe aktorëve Adem Karaga, Dritra Ame, Vjollsa Bekteshi, Ibrahim Gjemaili, Besforti Drizi, Fisnik Zeqiri, Aida Elezi dhe Azdren Selimi. Shfaqja ishte mjaft interesante dhe me një interesim të madh të publikut për të ndjekur këtë komedi. Shfaqja zhvillohet në një shtëpi ku ndodhin vrasje të dyshimta, por në thelb, kjo komedi ka të bëjë me frikrat e aktorit para një premiere. Aktorët u shprehën të kënaqur me publikun, të qeshurat dhe duartrokitjet e tyre. Sonte prezentuat një shfaqje si Teatri i Shkupit, shfaqja që shkoi mbrapsht. Si shkoi për ju dhe si u priti publiku preshevar? Publiku preshevar ishte një numër shumë të madh, edhe besoj që pritën mirë. Shfaqja shkoi ashtu siç duhej të shkoi mbrapsht. Në këtë rast dhe besoj se u ka pëlqyer publikut preshevar. Ky festival ka edhe karakter garus, a pritni diçka ju me shfaqjen tuaj? Po më që unë për vete nuk i kam parë shfaqje të tjera, nuk e di se si është konkurenca, po si shfaqja jonë presim që t'jemi në konkurencë për çmime. Nëse matet çmimi sipas reagimit të publikut, mendoj se po. Zdri Karoka, ju jeni drejtori të Teatrit Kombëtar, Shkupit, sonë të keni prezentu me shfaqjen e ju, shfaqjen që shumë prapsh në festivalin ditë komedisë shqiptare. Na të regoni si ndjeni para publike preshevar, si të tjetë një përvoj në preshevar në festivalin. Në fakt nuk është dhera e parë që jemi në festivalin e preshevës, për ne kjo ardhje, sidomos këtyre ditve ku ne morëm edhe lajmin që është institucionalizuar edhe teatri i preshevës, sigurisht që erdhëm me një elan dhe një dashuri akoma më të madhe. Unë njëherë fillimisht do doja të uroja drejtorin dhe gjithë stafin, gjithë ato njerëz që për dekada të tëra janë lodhë që kjo ëndër të jetësohet dhe të realizohet. Duket që fatin pat ganiu që të firmos dhe të institucionalizoj këtë teatr. Unë do doja dhe dojmë vërtet shumë i lumtur për gjithë ato njerëz që dojmë pjesë e stafit, ato njerëz që dojmë bashkëpunëtorë të këtij teatri, njerëz që janë brenda dhe nga jashtë ju dëshiroj suksese, dhe kjo ëndër kakmoshme e gjithë aty në brezave të më hershëm që janë përpjek për ta jetësuar këtë ide, i uroj për zemërsisht, ata që janë këtu të gëzojnë, ata që janë botën e përtejme, me siguri diku në shofin dhe gëzojnë me këtë fakt. Dhe për ne realisht është vërtet një privilegj për të qenë në preshev, për të takuar këtë publik të mrekullueshëm, që gjithmonë ka treguar interesin e madh për teatrin dhe më gëzon fakti që ata më në fund kanë teatrin e tyre. Teatri Shqiptar i Shkupit realisht funksionon gati 67 vite. Vitin e ardhshëm po festojmë 68 vjetorin dhe si teatr, bas në këto hapësira këtej, duke mos përjashtuar Teatrin e Prishtinës, sigurisht kemi qenë shumë afër njëri tjetrit, neve nuk kemi shumë larkë, nuk në ndajnë shumë kilometra. Si do që tjetë, çardo që Teatri Shqiptar do ketë mundësi për të ndimuar shpinë e teatrit të Luginës Preshevës, do jetë me të gjithë dashurin dhe mundësin teknike për të ndimuar. Sonte në natën e fundit të festivalit Ditët e Komedisë Shqiptare pritet të prezantoj para publikut Teatri Migjeni nga Shkodra me komedinë Tartufi, në regjinë e Kushtrim Bekteshit. Në këtë natë finale pritet të ndanë osmimet kryesore të festivalit Ditët e Komedisë Shqiptare Presheva 2017. Për motin, ka ndodhur një vrasje, dikush ka vrarë qasa vëshami.